Ora është 19, mi mbrëma, mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve në Vision Plus, ja dhe ngjarjet kryesore të ditës 1 maj e mërkur. Lulzim Basha shpall nga Selia, Lëvizje Socialiste për Integrim, blokimin nesër të gjitha rrugëve kombëtare, refuzon tryezën e dialogut deri në largimin e Edi Ramës. Grupimi më i madh i Parlamentit Gjerman, CDU-CSU, i bën thirrje Bashës të hyjë në zgjedhje, mos e mbyllni derën e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. 4 muaj të parë të vitit shënojnë një rritje të ndjeshme të numrit të vrasjeve, 24 ngjarje kriminale me 28 viktima. Mirëmbrëma, ndër të tjera në edicionin qendror të lajmeve do të ndiqni. Arsimtarët protestojnë për paga më të larta dhe kushte më të mira pune, një majë nxjerrë në rrugë dhe minatorët për statusin e tyre. Presidenti Thaçi deklaron se taksa ndaj madhrave serbe do të mbetet në fuqi, Serbia të ulet në tryezën e dialogut pa vendosur kushte. Përshëndetje, për herë të parë, Lulzim Basha ka shkuar në Selinë e Lëvizjes Socialiste për Integrim për të diskutuar aksionin e opozitës. Kreu i Partisë Demokratike ka paralajmëruar se nesër do të blokohen rrugët kombëtare në të gjitha qarqet e vendit. Pavarësisht kërkesës së aleatëve, Lulzim Basha është i vendosur që të refuzojë tryezën e dialogut deri në largimin e kryeministrit Rama. Dy aleatës, Lulzim Basha e Monika Kryemati, vendosën të thyejnë traditën e takimeve në selinë e Partisë Demokratike, duke zgjedhur këtë herë lësinë. Si nuk ka vendi, rëndësi ka ku vendi, apo jo? Në fokus të bisedës ishte aksioni për bllokimin e rrugëve që këtë tejnte do të shtrihet në të gjithë Shqipërinë. Nesër, nga ora 18, do të nisë aksioni në 12 qarqet e vendit për bllokimin e akseve kryesore si një intensifikim, si një përshkallëzim mos bindjes civile. Lideri i opozitës Basha ka shfrytzuar këtë takim për të theksuar se nuk do të bëhet pjesë e një tryeze me rivalin politik Rama, pavarësisht se këtë kërkesë ja parashtruan aleatët e tij, presidentit Ilir Meta. Largimi i Edi Ramës është kusht i panegocueshëm për të hapur rrugën dialogut politik që do të çojë drejt qeverisë tranzitore, detyrat e cilës, në veçantësi sa i përket organizimit të zgjedhjeve të lira të ndeshme, do t'i shpalosim nesër. Një ditë më parë, 5 kryetarët e partive aleate të Partisë Demokratike ju drejtuan kryetarit të shtetit Meta me kërkesën për të ulur në një tryezë të gjithë partitë politike për gjetjen e një zgjidhje për krizën ku ndodhet vendi. Por duket se ideja është e dështuar që në krye të herës, pasi Lulzim Basha refuzon të ulet me kryeministrin Edi Rama. Aleatët e Partisë Demokratike përsërisin domosdoshmërinë e një marrëveshje afatgjatë për t'i dhënë fund krizës politike në Shqipëri. Partitë e qendrës së djathtë kërkojnë qytetarëve të Durrësit t'i bashkohen aksionit për të mos lejuar zgjedhjet pa opozitën. Durrësi ka qenë dalesa e dytë e grupimit të qendrës së djathtë. Aleatët e Partisë Demokratike, Shein, Doka, Mediu, Dule dhe Duka kanë zhvilluar një bashkëbisedim mbi situatën në vend me strukturat dhe mbështetësit e partive që drejtojnë. Si dhe i ka njohur ata me platformën për marrëveshjen kushtetuese me 12 pika të prezantuara këtë të hënë. Ata e shohin këtë dokument si një piknisje për zgjidhjen e krizës politike dhe institucionale. Momente të tilla krize, kur vendi po shkon drejt një gremine, për shkak të uzurpimit të gjitha pushteteve nga Edi Rama, ku nuk kemi më pushtet gjyqësor, nuk kemi më parlament dhe kemi vetëm qeverinë e Edi Ramës dhe jo më qeverinë socialiste, Presidenti i Republikës, si institucioni i vetëm kushtetues sot në vend, deklaroi që pajtohet me shqetësimin tonë që nuk ka më funksionim kushtetues ky vend. Bën një ligj që u shqiptarit ketë një drejt majoritare. O të rikthejmë një pjesë të zonave, o të bëjmë një listë hapur. Që mbrënda Durrësit ju të votoni me për atë që preferoni më shumë. Aleatët e Partisë Demokratike u bën thirrje qytetarëve të angazhohen në moslejimin e zgjedhjeve fars, si dhe të bashkohen protestës opozitës më datë 11 maj. Grupi më i madh parlamentar në Bundestagun Gjerman i bën thirrje opozitës të marrë pjesë në zgjedhjet e 30 qershorit. Mesazhi është artikuluar në nën kryetari i grupit, i cili kërkon nga Partia Demokratike të mos e izolojë Shqipërinë duke i mbyllur derën e Bashkimit Evropian. Deputeti Angela Merkel thotë se partitë politike duhet të angazhohen për një pak kombëtar.
Nën kryetari i grupit parlamentar CDU-CSU në Bundestagun Gjerman, Johan Vadoful, i bën apel liderit opozitës Lurzim Bashës të marrë pjesë në proceset politike për të mos e lënë Shqipërinë jashtë portës së Bashkimit Evropian. Nuk do dëshiroja të ndërhyja në raportet personale të PD-s në Shqipëri, por dëshiroja të inkurajoja të të marrë pjesë në proceset politike. Ne nuk mund të sjellim Shqipëri në Bashkimin Evropian nëse forcat pro-europiane, qofshin ato pro-Rama, qofshin pro-Basha, janë në konflikt me njëra tjetrën. Duhet bërë një afrim në një farë mënyre, se si do të arrijet kjo, kjo do të vendoset në Shqipëri. Unë mund të them në drejtim të partisë si motër, mos u mbyllni për gjithmonë. Kush kalon portën për të dalë jashtë, duhet të kalojë atë sërish për të hyrë brenda. Demokracia do të thotë komunikim, grindje, por edhe aftësi për kompromis. Pa kompromis nuk ka demokraci. Nën kryetari i grupit CDU-CSU në intervistën e dhënë për Deutsche Welle nënvizon rëndësinë që debati të bëhet në parlament dhe të arrihet një kompromis kombëtar. Zgjidhje ka gjithmonë. Zhvillimi aktual është i keq. Është problematike që PD-ja nuk mund të marrë pjesë në parlament me deputetët që janë zgjedhur në të vërtetë. Dikur ajo duhet të guxojë një fillim të ri. Unë besoj se është e rëndësishme që Shqipëria të gjejë veten. Prandaj, u them partive pro-europiane që të arrijnë kompromis në nivel kombëtar dhe të vinë së bashku në Europë. Sa i takon çeljes së negociatave për Shqipërinë, politikani gjerman sheh të mundshëm muajin shtator për finalizimin e procesit. Ne jemi në pritje të rekomandimit të Komisionit të BE-s dhe ky do të na vi pas zgjedhjeve europiane. Prandaj, sipas gjasave, nuk do të jemi në gjendje që të organizojmë konsulta deri në qershor. Vendimi do të merret në shtator, por parimisht u kemi thënë të gjithë vendeve të Ballkanit Perëndimor se janë pjesë e Evropës dhe se e kanë vendin në Bashkimin Evropian. Dhe nëse Shqipëria i përmbush kushtet për çeljen e negociatave, edhe ne do të japim votën tonë pozitive në Bundestagun Gjerman, duke mundësuar qeverisë gjermane që të votojë në nivel evropian. Sipas deputetit gjerman, samiti i Berlinit ishte frutdhënës, por problemi i njohjes së Kosovës nga ana e Serbisë nuk mund të zgjidhet brenda ditës. Një javë nga lindja e partisë, kreu i Bindjes Demokratike, Astrid Patozi, ka shpallur sot synimin për të garuar në zgjedhjet e 30 qershorit. Kandidat do të ketë në çdo bashki ku nuk do të hynë emra të pavarur ose figura të opozitës. I ftuar në studio do të jetë pas pak njëri nga drejtuesit, një nga themeluesit e partisë Bindje Demokratike, po më herët e ndjekim kronikën për Astrid Patozin për synimet e partisë Bindje Demokratike. Partia Bindja Demokratike do të mbështes çdo kandidat të pavarur dhe çdo kryetar bashkie të Partisë Demokratike që do të garojë në zgjedhjet e 30 qershorit. Koordinatori Astrid Patozi në daljen e parë për mediat theksoi se partia më e re e së djathtës nuk do të nxjerr kandidat në bashkitë ku garojnë figurat të opozitës. Ne angazhohemi gjithashtu se do të mbështesim dhe nuk do të rivalizojmë edhe kandidat të mundshëm nga radhët e kryetarëve të bashkive të djatha, të cilët mund të vendosin të kandidojnë në të ardhmen përballë përfaqësuesve të qeverisë. Ne do t'i konsiderojmë ata njësoj si përfaqësuesit tanë, sepse mendojmë që vetëm bashkimi i çdo force opozitare mund të sjellë një rezultat fitues përballë kandidatëve të Partisë Socialiste. Duke përjashtuar këto raste, Bindja Demokratike do të garojë me kandidatët e saj në zgjedhjet për pushtetin vendor. Në këtë sfidë vështirë, ne do të kërkojmë mbështetjen e çdo qytetari që refuzon këtë majorancë dhe mendon se Shqipëria po qeveriset keq e mos më keq për shkak të Edi Ramës dhe qeverisë të tij të korruptuar. Deri më tani pran Komisionit Qendror të Zgjedhjeve janë regjistruar 6 kandidatë të pavarur, mes tyre dhe ish deputeti demokrat Bedri Hoxha. Por afati për regjistrimin e kandidatëve përfundon në 13 maj e mbetet për të parë nëse kryetarët aktual të bashkive të djathta apo antarët e këshillave bashkiak do të hyjnë vendimin e opozitës për bojkot e do të marrin pjesë në zgjedhje. Kështu pra, ndërkohë që opozita e bashkuar vijon me qëndrimin radikal jashtë sistemit politik dhe refuzon të hyjë në zgjedhje, Partia e Re Opozitare, Bindja Demokratike, do t'i qëndrojë përballë qeverisë duke sfiduar me kandidatët e vet. Njëri nga themeluesit e Bindjes është Arben Skënderi, i ftuar sot në studion e lajmeve. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Faleminderit për ftesën. Kandidat në të gjitha bashkitë, thoni ju. Duket një objektiv shumë ambicioz për një parti të sapo krijuar. Një javë që keni lindur apo? Po, është vërtet. Por një javë që kemi lindur, po jo një javë që kjo gjë piqet. Ka u bë muaj të tërë, ndoshta më tepër se kaq, një vit e ca që kjo gjë piqet. Dhe sigurisht jemi optimist, sepse shohim reagimin e njerëzve që duan një model tjetër, njerëzve që duan që kjo kas politike të mos qeverisim me vendin, që kjo kas politike
këta milionera nero, këta politikanë të korruptuar, këta njerëz që mbajnë leksione varfërie çdo ditë një popull i drobitur, do mund të dalin nga ky sistem. Sigurisht që do përballemi në çdo zgjedhjet që vijnë, sepse në fund ditës një parti politike, një grupim politik sfidën kryesore ka përballur në zgjedhje. Nuk kemi model më të mirë demokracie se sa zgjedhja, vota, lufta e ideve përballë e tyre. Dhe mos harojmë që në çdo qytet Shqipërisë, në çdo qafë, në çdo rreth, kemi njerëz të mençur, njerëz të ndeshur, njerëz të përgatitur që sigurisht në zgjedhjet lokale, që kanë një fizionomi njëra tyre tjetër, mund të përfaqësojnë komunitetin e tyre dhe njohës të mirë në të njëjtën kohë të problematikave të qytetit tyre. Jo thjesht duke dalë në spektrin politik si një forcë e re politike, por sidomos me vendimin e sotëm për tu paraqitur në zgjedhje. Bindja demokratike i jep, si thua, një goditje partisë demokratike. A vazhdon sulmi dhe denigrimi nga radhët e ish partisë tuaj kundrejt formacionit tuaj të ri, si ndjeni, apo... Ne jemi të djathët. Po e sqaroj edhe për publikun, faleminderit për pyetjen, ne nuk kemi asnjë lloj, as konkurrence, as lufte me partinë demokratike, përkundrazi. Ne kemi luftën me qeverin aktuale, me Edi Ramën, kryeministrin, i cili e ka çuar vendin në këtë derëxhe, dhe të gjithë e dim, nuk kam nevojë për komente as nga ne këtu në studio dhe as nga njerëzit që përjetojnë përditë deprimimin kolektiv të popullatës shqiptare. Pra nuk kemi këtë sens. Sigurisht, kjo është një pyetje që shtrohet, jo vetëm ju gazetarët, por edhe të tjerë e shtrojnë, por duhet të kuptojmë një gjë. Monopolin e opozitës nuk e ka askush në askund. Opozitar është çdo njerëz që mendon të kundërtën në rastin konkret të qeverisë që është përballë qeverisë. Opozitar është dhe ai intelektuali apo ai punëtori i thjeshtë i cili nuk e përballon dot me jetesën dhe do vërtet i kundërvihet në një formë ose në tjetër dhe në demokracinë ku jemi ne. Kundërvënia më e mirë është me votë, ta ndërkosh me votë. Unë i pari dua ta ndërshkoj Edi Ramën me votë për gjithë keqveriçin e këtyre 6 viteve deri në momentin që flasim. Pra, ajo që duhet të kuptojmë është që ne jemi të djathtë dhe jemi përballë Edi Ramës, nuk jemi përballë asnjë lloj formacioni tjetër politik. Sa kandidat mendoni zoti Skënderi të pavarur do të dalin në këtë zgjedhje? Ju keni kalkulimet tuaja, sigurisht, dhe informacionet tuaja. A do të jenë ata një numër i konsiderueshëm dhe ju keni thënë që do të vini në mbështetjet e tyre nëse kjo do të ndodhë? Deklarata e sotme është përqartësuar mbi gjitha votusin. Ajo që na intereson është mosçarja e votës opozitare ndaj qeverisjes aktuale. Kjo është shumë e rëndësishme. Sa kandidat do jenë të pavarur apo jo, pak rëndësi ka kjo. E rëndësishmja është që njerëzit të kuptojnë që në të gjitha rastet, kur kandidatë e natyrave, si që thanë deklaratën sot për shtyp, qofshin të pavarur kundra Edi Ramës, qofshin kryetar bashkisë që do rikandidojnë në formën që ata dëshirojnë, nuk kanë asnjë detyrim ndaj nesh, i vetëm detyrim që kanë është përballja direkte me Edi Ramën dhe mbi të gjitha ne të dalim në zonat që do i mbulojmë ne, të dalim me alternativa të qarta. Ajo që duhet të kuptojnë njerëzit është që nuk fitohen zgjedhjet dhe nuk hidhet një regjim me thirrje për luftë, hidhet me alternativë. E keni vënë re që askush nuk flet, gjithë flasin për luftë, për antagonizëm të lartë, flasin për e kanë polarizuar gjithë popullatën në gjitha sensat 24 orë 24 dhe askush, unë si qytetar, po pres të shoh përballje idesh, përballje alternativash. Askush nuk po flet për alternativë, gjithë premtojnë, do kemi, ore ku janë alternativat, njerëzit duhet të shohin, kush frymzohen njerëzit. Nëse ka një alternativë caktuar, nëse ka një program caktuar, nëse ka një dritë jeshile nëpërmjet këtij rrugtimi, nuk bën gjërat me luftë, me 2019. Unë mendoj që vota është një instrument shumë i rëndësishëm dhe njerëzit duhet të ndërgjegjësojmë për rëndësinë e këtij instrumenti, që dhe në zona ku ne e dimë që ka shiblerje vote, ka problematika shumë të rënda, dhe kjo qeveri e ka mbajtur këtë sistem dhe e ka çuar në nivelet më të larta të mafiozlikut vet, po e them në mënyrë çik më shqiptarçe. Ajo që duhet të them është që vota është një instrument shumë i rëndësishëm dhe është një përgjegjësi shumë e madhe në dorën e çdo shqiptari. Cilat janë bazat më të forta, zoti Skënderi, të Partisë Bindja Demokratike, zonat ku ju ndjeni më mirë? E bëj pyetjen sepse kam parasysh që përvoja e shumë viteve ka treguar se partitë që kanë dalë nga Partia Demokratike janë shkrirë, janë përthithur, janë tretur etj etj. Ajo që po ndodh aktualisht ka shumë njerëz që po na afrohen që nuk janë automatikisht të dalë nga Partia Demokratike, janë dhe intelektual njerëz të pa, jo partiak po themi, po që po e afrohen sepse neve jemi duke u qasur me ide, me platforma të qarta me ta. Kështu që ti lëm pak kohë Bindjes Demokratike që të riformozohet me gjithë me një po them një plejad njerëzish në fakt, shumë intelektual dhe njerëz jo vetëm aktiv që duan të kontribuojnë me mendje dhe jo vetëm me muskuj.
Faleminderit Arben Skënderi që ishit sot në emër të Bindjes Demokratike në studion e lajmeve ECMT. Me urdhër të prokurorisë, policia e Tiranës ndaloi një person në lidhje me vrasjen e ish-policit Arben Bilali më 30 janar në kryeqytet në zonën e Selitës. I ndaluari 47 vjeçar me inicialet AT nuk është autori i ekzekutimit, por do të përballet me akuzën e veprimeve që pengojnë zbulimin e së vërtetës. Ai rezulton me precedent penal në fushën e vjedhjes së makinave dhe dyshohet se ka ndihmuar ekzekutorët për sigurimin e mjetit me të cilin ata realizuan vrasjen. Për ekzekutimin Arben Bilalit, një nga pista që po Tot është ajo e hakmarjes, ndërsa vite më parë ishin vrarë në atentat edhe dy vëllezërit. Grabitësit e Rinasit kanë përdorur telefona me numra të blerë në tregun e zi. Hetuesit kanë arritur të zbulojnë se këta numra ishin regjistruar në emër të dy invalidëve. Ndërkohë, prokuroria ka bërë të ditur se shuma e saktë marrë në aeroport para vjedhur është 6 milion euro. Prokurorët e krimeve të rënda kanë identifikuar numrat e telefonave që dy prej autorëve kanë përdorur në momentin që po kryenin grabitjen brenda aeroportit të Rinasit. Burime zyrtare nga organi akuzës konfirmojnë për Vision Plus se dy aparatët celular si dhe karta SIM janë blerë në tregun e zi. Ato rezultojnë të jenë regjistruar në emër të dy personave invalid. Këta dy të fundit janë verifikuar nga hetuesit dhe nuk kanë asnjë lidhje me grabitjen. Identifikimi numrave erdhi pas kërkesës që prokuroria u kishte bërë kompanive celulare për të zbuluar të gjithë bisedat e bëra në zonën e aeroportit në të njëjtën kohë kur ndodhi grabitja. Ndërkohë që për prokurorët mbetet ende e paqartë mënyra se si janë përfituar kartat e identitetit të dy personave të tjerë. Nga ana tjetër, grupi hetimor në deklarimet që u kanë bërë edhe tre bankat e niveleve të dyta konfirmuan se vlera e grabitur ishte 6 milion euro. Deri më tani, për këtë ngjarje janë prangosur 6 persona, të cilët janë lënë në burg nga gjykata e krimeve të rënda. Ndërsa pas shkëmbimit të zjarrit me policinë, i vrarë mbeti organizatori Admir Murataj. 4 muajt e parë të 2019 shënuan një rritje të numrit të vrasjeve krahasuar me vitet e kaluara. 28 persona humbën jetën në 24 ngjarje kriminale, ku ka rënë në sy se shumë prej tyre ishin në rrethana familjare. Statistikat e ngjarjeve të rënda kriminale gjatë 4 muajve të parë të 2019 flasin për një rritje të ndjeshme të vrasjeve. Vetëm për periudhën janar-prill në vend janë regjistruar 24 vrasje, pothuajse sa gjysma e numrit total të vrasjeve në vitet 2017 dhe 2018, ku respektivisht u regjistruan 50 dhe 51 ngjarje kriminale. Me këto ritme, numri i vrasjeve në fund të 2019 duket se do të i kaloj ato të viteve të fundit, ndërsa numri i viktimave gjatë 4 muajve të këti viti është 28, pasi janë regjistruar disa ekzekutime të dyfishta. Po gjatë periudhës janar-prill konstatohet edhe një trendi në rritje i krimeve në rrethana familjare, me 9 vrasje dhe 12 viktima, 9 prej të cilave femra. Megjithse policia ka zbardhur disa prej ngjarjeve dhe për disa të tjera ka shpallur në kërkim autorët e dyshuar, për disa prej vrasjeve më të rënda si ajo e avokatit Ravi Gura në Elbasan, hetimet vijojnë të jenë në udhkryq. E pasbardhur vijon të jetë edhe vrasja e dyfisht në zonën e ujit të ftohtë në Vlorë më 17 shkurt, ndërsa që njëstra e sulmit i mbijetoi atentatit duke i shpëtuar breshërisë së plumbave. 10 arsimtar protestuan sot duke kërkuar paga më të larta, ata thanë se rrogat janë shumë të ulta krahasuar me vendet e rajonit, një maj ndërkohë nxori në rrugë dhe minatorët që kërkuan qeverisë të miratojë statusin e tyre. Mëngjesi 1 maj i gjeti mësuesit në protest. Të ardhur nga qytete të ndryshme, ata u mlodhën përpara Ministrisë së Arsimit, ku shfaqën pakënaqësitë në lidhje me problemet që hasin në profesionin e tyre. Arsimtarët kërkuan që pagat të rriten, pasi sipas tyre janë më të ultat në rajon. Nëse mësuesit e Kosovës marrin sot afro 700 euro në muaj, paga e mësuesve shqiptarë ka ngelur në vend numëro. Nga cili qytet keni ardhur? Nga Shkodra. Nga Shkodra. Për çfarë po protestoni? Protestojmë për rrogën, për ngritjen e pagës, e shumë problematika tjera që ka arsimi. Protestojmë për premtimet e pambajtura, për rritjen e pagës. Protesta kryesisht rroga, do me thonë, njështim rroget me 18.000 lekin muaj njështë në lelas me mëllë muaj. Ministria Arsimit reagoi për protestën duke nënvizuar se ka dialog të vazhdueshëm me sindikatat për diskutimin e çështjeve të ndryshme.
Përsa i përket kërkesës për rritje pagash, shtesa e vendosur nga qeveria në muaj prill do të reflektohet që nesër. Paralelisht me mësuesit edhe sindikata e minatorve protestoi për para selisë e qeverisë. Kërkesa kryesore ishte statusi i minatorve. Të gjithë bandit, të gjithë hajdut! Protesta simbolike pati edhe në rrethe. Vetëm në Pogradec janë afro 1000 ish minator të cilët kërkojnë statusin e munguar prej vitesh. Te kam punuar 20 vjet në minier, nga qeveria kërkojmë statusin e minatorit. Me një pension që sharak 152.000 lek, u s'mund të përballoj dot as dritat, as ujin, as ilaçet që marr. Kam 17 vjet punë. Edhe marr një pension 150.000 lek të vjetra. Ndërsa në Fier Edmond Hoxha zgjodhi të protestojë vetëm. Hoxha punon në ndërtim, por shprehet se me rrogën që merr nuk arrit të shlyejë as faturat mujore. Kur nuk arrin dot të shlyesh detyrimet mujore, do thotë se nuk ke, me ajt ardhur asa përfitojmë nuk ke. Bërtas për gjithë. Qose gjithë nuk dalin atë bërtasin, bërtasun për gjithë. Pra ata njerëz që ankohen nuk ushqejnë dot fëmijët e tyre. Pse e shikoj dhe vetë kanë shumë vështirë. 1 maj është dita kur më së shumti punëtorët protestojnë duke kërkuar më shumë të drejta, që lidhen me kushtet e punës, pagat dhe sigurinë. Shqipëria dhe Kanadaja kanë nënshkruar marrëveshje për të njohur kontributet e sigurimeve shoqërore. Kjo do të thotë se shqiptarëve që jetojnë në Kanada do të llogariten edhe vitet e punës në Shqipëri për të përfituar pensionin. Shqiptarëve që jetojnë dhe punojnë në Kanada do të njihen edhe vitet e punës në Shqipëri për daljen e pensionit. Ministre e Ekonomisë dhe Financave, Anila Denaj, shfrytëzoi banairin e punës për të thënë se kjo është bërë e mundur fal marrëveshjes dypalëse të firmosur mes dy vendeve. Denaj u shpreh se janë 60.000 shqiptarë që përfitojnë nga kjo marrëveshje. Nuk do ketë asnjë shqiptar që jeton në Kanada sot, i cili do të quajë të humbur çdo ditë punë, si në Shqipëri dhe në Kanada, pas simbolimit të dyja periudhave ja bën të mundur të gjithë njohjen e kontributeve, kudo që janë paguar, si në Shqipëri dhe Kanada, për skemën e këtij të pensionit. Së dyti, është e rëndësishme të komentojmë dhe faktin që kudo që ai ndodhet, jo vetëm Kanada, por edhe në Shqipëri, do të bëjë mundur të rriqen e pensionit, pasi kjo marrëveshje bashkëpunimi ja mundson këtë avantazh. Denaj u bëri apel edhe të rinjve që të përfitojnë nga panajiri i punës. Janë 72 biznese që marrin pjesë në panajirin jashtë dhe 60 biznese në këto stenda këtu brenda, të cilët së bashku ofrojnë më shumë se 6000 vende pune. Dhe kjo është një traditë e cila vazhdon prej vitesh. Prej 10 vitesh, por së fundmi e kthyer në një rutinë në 12 qarqe ndërkohë që flasim. Është muaj i panajireve të punës dhe gjej mundësinë të ftoj të gjithë të rinj dhe të rejat të adresojnë nevojat e tyre për t'i përshtatur këto nevoja, dëshirat dhe kërkesat e tyre për tregun e punës me ofertën e sjellë nga këto biznese. Ndërkohë, kryeministri Edi Rama ka komentuar në rrjetet sociale të dhënat e fundit të Bankës Botërore në lidhje me punësimin në Shqipëri. Shefi ekzekutivit ka vënë në dukje se që prej vitit 2013, papunësia në vendin tonë është ulur me 6%. Formati nga e para në Vision Plus surprizoi një tjetër familje që jetonte në kushte shumë të vështira ekonomike. Shtatë anëtarët e familjes Nikoldi do të kenë tashmë një shtëpi të re. Unë në quajmë Hanke Nikoli, jetoj në këtë familje, 7 persona, me bakshortin, me 4 fëmijët e mi, edhe me nënën e Gencit. Extreme Makeover Home Edition Albania ka rrisjell sërish mbrëmjen e djeshme një tjetër histori njerëzore, e cila tërhoqi vëmendjen e audiencës në Vision Plus. Këtë herë në fokus ishte historia e familjes Nikoli, e përbërë prej 7 anëtarësh, 4 fëmijë e 3 të rritur. Kto është dhoma gjumit, që e flejmë, po kur është ftoft shumë, ka mundësi që flejmë edhe 3-4 veta këtu, 5 veta. Sultania është nga Dibra. Ajo ka ardhur në Tiranë 26 vite më parë dhe më pas u vendos familjarisht në zonën e kombinatit, ku edhe ndërtuan shtëpinë që jetojnë aktualisht. Krye familjari, Genci, është invalid, e si tillë nuk është i aftë për punë. Të ardhurat e familjes janë fare të pakta. Jetesa tyre ka hasur në vështirësi të mëdha ekonomike, por më të vështira gjërat u bën me kalimin e viteve, kur tek fëmijët filluan të shfaqeshin problemet e ndryshme shëndetësore. Kryesisht tek Elvira, 10 vjeçare, e cila vetëm kur ishte 2 vjeç, ka kryer ndërhyrjen e parë kirurgjikale pas një infeksioni urinar i cili preku dhe njërën veshk. E në vitin 2016, mjekët vendosin që veshka duhej të hiqej, pasi shëndeti i vajzës po rëndohej gjithnjë më shumë. Stafi nga e para
trokiti në derën e kësaj familjeje për të rrisjellë shpresën e për të nisur së bashku me ta një rrugëtim të ri. Le ta quajmë si një periudhë pushimesh. Një javë pushime me gjithë familjen. Gati, puna fillon tani. Emocionet nuk mungojnë dhe teksa marrin lajmin ata nuk gjejnë fjalët. Për pos vështërsive të hasura në zbatimin e projektit, gjithçka në fund përfundoi me sukses, fal punës së arkitektëve dhe stafit. 3, 2, 1, hiqini shiritat! Ndryshimi është i prekshëm, për më tepër për antarët e familjes Nikolli që nuk arrinin t'i besonin syve për ata që kishin ndodhur në banesën e tyre. Gjithçka u nis dhe përfundoi sipas parashikimit. Unë kam thënë shpesh se ky nuk është një emision, është një mision i të gjithëve bashkë. Nga e para premton të tjera surprizat e këndshme në ekranin e Vision Plus. Vlerësohet me çmim aplikacioni Tirana Ime i bashkisë së kryeqytetit. Përmes tij mijëra banor kanë raportuar probleme të ndryshme, të cilat më pas kanë gjetur zgjidhje. Aplikacioni i bashkisë Tirana Ime, që prej kohës është bënë në dispozicion të qytetarve për të raportuar problematika që hasin në kryeqytet, u vlerësua me çmimin shpërblimi publik i vitit nga Albania ICT Awards. Erion Velia nënvizoi nevojën që kanë vende si Shqipëria për të përfshirë në revolucionin digital që po përjeton sot bota. Aplikacioni i ri që sapo kemi ose le themi shtesa që sapo i kemi bërë, na tregon në kohë reale cilësinë e arit në Tiranë. Po në qofë se nuk e emancipohemi dhe nuk e kemi këtë dijen në kohë reale, jo si monopol i kryetarit bashkisë, po secili ke xhepi vet, atëherë nuk kuptojmë dot shumë nga gjërat për cilat po flasim. Ky aplikacion ka përmirësuar edhe raportimin e shqetësimeve të qytetarëve dhe ka ndihmuar në uljen e Kosovës të bashkisë. Krejt papritur teknologjia ju vetë ndihmoi që ta kthenin vesin në virtyt, nuk kushtoi para. Para që ne harxhonin për qindra inspektorë dhe krejt papritur qindra rroga. Për të humorin, qindra rroga që paguheshin për inspektorë që s'bënin asgjë të dobishme, krejt papritur i kushtyem. Kryebashkiaku solli në vëmendje rietizimin e piramidës dhe qëndrimin e saj në qendër të teknologjisë e inovacionit për të rinë të Tiranës. Pas kthimit nga Berlini, presidenti i Kosovës u shpreh se taksa ndaj madhrave serbe do të vazhdojë të mbetet në fuqi. Hashim Thaçi bëri thirrje Serbisë që të ulet në tryezën e dialogut pa vendosur kushte. Kreu i shtetit lëshoi kritikat forta dhe për Brukselin që sipas tij mashtroi qytetarët e Kosovës për liberalizimin e vizave. Presidenti Hashim Thaçi pas takimit të Berlinit ku morën pjesë liderët e vendeve të Ballkanit deklaroi se taksa e vendosur për madhrat serbe është legjitime dhe se nuk do të hiqet. Kreu i shtetit u tregua i prerë dhe tha se Prishtina kërkon njohjen pa kushte nga Beogradi. Serbia e theksoi në mënyrë të njëanshme që ka kurzuar vazhdimin e dialogut me heqjen e taksës për prodhimet serbe të vendosura nga Kosova. Ky është një veprim i papranueshëm dhe bie ndeshëm me gjitha parimet dhe standardet, por refuse për dialogun Kosovë-Serbi. Vendosja e taksës ka qenë një vendim i domosdoshëm dhe legjitim. Si reagim dhe shkeljeve të përsëritura e të dokumentuara të seftas nga ona Serbisë dhe si tij mbetet në fuqi. Presidenti u tregua jashtëpër me Bashkimin Evropian teksa e quajti mashtrim premtimin për heqjen e vizave për qytetarët e Kosovës. Kemi arritur, siç u konstatua, është një investim i lartë nga të gjithë, të ratifikojmë marrëveshjen ndërshtetërore për shënimin e vizës kufitare në Malin e Zi. Që ka qenë në një formë apo në tjetër, kriteri fundit për liberalizimin e vizave për qytetarët e Kosovës. Mirë po, e kam teksuar edhe në takim. Realiteti sotëm dëshmon se ky kriter i fundit që në është thënë se do tjetë për liberalizimin e vizave, ka qenë vetëm një mashtrim dhe azë me tepër. Apo një premtim mashtrues. Ndërkohë, presidenti i Kosovës në një intervistë për Financial Times e përshkroi Bashkimin Evropian si tepër të dobët. Sipas tij, liderët e rajonit u ndanë të dëshpëruar nga takimi në Berlin, pasi nuk prodhoi asgjë konkrete, vetëm fjalime boshe. Nga ana tjetër, sipas prestigjioze Financial Times, Shtetet e Bashkuara po shohin sërish mundësinë e një zgjidhjeje me shkëmbim të territoreve mes Kosovës dhe Serbisë si pjesë e marrëveshjes përfundimtare.
Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka e përgatitur për edicionin qendror të lajmeve. Për më shumë informacione dhe në çdo kohë mund klikoni në adresën tonë të internetit si dhe në faqen tonë në Facebook. Bashndajmë këtu, mirupafshim. Nuk keni si të harroni se na ndajnë më pak se 90 minuta nga spektakli i futbollit Barcelona-Liverpool në Vision Plus. Kaloni mirëmbrëmje të këndshme.